Unë sot në studio kam Lorenën me mua. Lorena e cila nuk ardhur asësisht këtu, ka ardhur me një mision të shumë të veçantë. Lorenë, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes të gjithëve. Nuk po e bëj prezantimin se u mësua tani. Se kush është? Po shkruaj ti mami Lorenës që mirëmëngjes prapë te Jesse ti. Po Lorena është prapë me mua, jemi dhe me Edin dhe me Nea. Po duan... duket sikur bashkohemi mirë bash. Bëhemi mirë bash. Kemi shokim që... e mirë bash. Megjithatë Loren, doja të të pyesja, atë kujtohet nisa e parë misionit sot me Jesse, atë studin e vogël që kemi patur? Kujtohet, vërtet më kujtohet shumë mirë, edhe ka qenë një emocion si ti që ishe në kamera, edhe unë që isha pastë, ajo dhoma e vogël aty, vërtet që kisha një emocion dhe unë e kam përjetuar gjithë këtë rrugtimin tënd në dritare, njësoj si ty. Dhe vërtet që ka qenë një sezon shumë i mirë, shumë i mbar, dhe uroj që sezoni tjetër të jetë më fantastik të ky. Asë që kemi, së kemi fare dyshim këtu, por ne që jemi këtu dhe absolutisht për tjerë që do vinë dhe do shtohen në dritaren tonë të madhe. A që dohet pyesë e Lorena, është atë kujtohet ato komentet që thonin nisja e sezonit të parë të emisionit sot me Jason, disa ishin skeptik, disa nuk ishin skeptik, me që atë lapsi magjik më ka shëshëruar nga fillimi deri në fund të emisionit. Si shqitave komenteve, me gjithë se kishte pak negative. Shumë pak, edhe unë jam shumë e lumtur. Të gjithë të kanë pëlqyer, në fakt edhe për ëmbëlsinë që ti ke, edhe në fakt. E po tani, ça fjalë duhet të themi? Duhem thënë disa fjalë. E ti Cezarit atë që i takon Cezarit, kështu që të kisha dëgjuar më herë. Jo, ke të drejtë. Vërtet komentet që ishin ndoshta me tendencë nuk kanë qenë fare. Madje po them që ishin zhdukur në emisionin sonë Jetës, më kujtohet kur më zvendsoi një ditë Manjolës, sepse absolutisht gjatë gjithë sezonit kemi patur njerëz që janë shtuar në jetën tonë ashtu siç edhe kemi humbur, pra ka qenë gjithmonë live me emocione të forta dhe emocione të bukura, dhe kur më ka zvendsuar Manjola, më tha që nuk pat asnjë koment negativ, ndjekse ato ishin të mirë, aq të mirë, domam kujtohet akoma Xhulia që nisi, që ka qenë suportues, shumë dhe shumë personazhe të tjerë që kanë shoqëruar në gjithë udhtimin. Ndërsa ti flet, mua më kujtohet shumë emra, më duket sikur i kemi bërë miq, se janë gjatë gjithë kohës aty duke komentuar Giulio Martini, shumë të tjerë, që në fakt më duket sikur janë një familje që kanë nisur, kanë ardhur në fakt nga emisioni sot me Jason. Edhe që vazhdojnë të qëndrojnë këtu dhe unë në fakt do të shkoj gjithë kohës të them qëndroni në dritare. Pavarësisht çdo gjë duhet të qëndrojnë në dritare, të ndjekin programacionet të tjera këtu. Unë po ndiem shumë mirë që kam edhe Edin dhe Nea. Dua t'ju bëj një pyetje, thjesht na konfirmoni me një shenjë këtu, po jo. A ju kam shqetësuar dhe ju kam bezdisur gjatë këtij sezoni? Edhe e dje konfirmoj, jo, nuk është të vërtet fare. Së është të vërtet, po me ty Lorenz, si ka raportet Quna në regji? Quna? Le të sejmi, mirë. Për flokot, në do i gjë kështu? Quna janë pak të vështirë për të marrë vesht. E po tani nuk do të themi vetëm fjalë të mira për djem, se ja, e hodhën poshtë direkt punën tënde. E vërtet, e pe me gjithë dashurinë e mundshme e than atë sinjal. Me gjithatë, unë jam e lumtur që jam bashkëpunuar pak me Edin, i cili ka qenë në nisje, dhe pastaj Nea sigurisht që është ka dy arsye, para se është shumë pozitiv dhe dyta se është nga Vlora. Dhe janë dy arsye të forta këto për ta patur afër. Me gjithatë, Lorena, ti e di që nisje të gjithë emisionit. Unë kam vendosur datën 5 shkurt ka nisur, dhe datën 3 nëntor ka nisur në studiot e para, kështu që unë i mbaj mend shumë mirë këto datat. Kam patur këtë vlogun, i cili më ka shoqëruar gjithkohës. Dhe ky ka qenë vlogu i të vërtetës. Të ftuarit shkruanin sekretet e tyre, linin për shtypjet e tyre, linin diçka që nuk e kanë thënë më parë, dhe unë ja premtohesh që ta bëja leximin e këtyre sekreteve në fund të sezonit. Dhe nuk mund të mos e mbaja fjalën time. A do e nisësh ti me sekretin e parë dhe pastaj vazhdojmë me tjetrën? Okay. Cili është i pari? Shala po e lexon emrin. Është shumë e vështirë kjo për ta kuptuar unë. Okej, e bëjmë kështu, përzit ato që ti arrin të lexosh. Po, se kjo është shumë e vështirë. Po ka shumë sekrete të bukura. Ka jo, sekretin e Edit aty dhe të Neas. Është edhe sekreti. Është sekreti. Po, patjetër është edhe sekreti. Shikoj, un po gjej një në mes. Pastaj do merrem një vers të cilën kemi lexuar dhe cilën jo. Absolut. Oh, më kujtohet kjo është Helidoni. Është nga Helidoni. Fakt është bie pak drita, është nga Helidoni, është një një vizatim, një skicë vogël e shpejtë. Skicë vogël, shumë e bukur. Okej. Unë i kam lexuar paraprakisht do të kapja ndonjë, ja, për shembull kjo e Reas. Një ndër gjërat më të çuditshme që pëlqej është akulli. E konsumoj si snack. Rea nota, e ka shtu shkruajtur, okej, ka shkruajtur, ta konfirmuar të përqen, sa më, okej. Ta lezim një tjetër, okej. Ta kajdoj tani, bëjmë shtu me ratë. Me ratë do e bëjmë. Për shembull, mirëmëngjes, Jesse, suksese dhe sa më shumë artista në këtë studio, ka qenë art studio, ka qenë art ceramik, po, e mbaj mend. Do doja që gazetaria të ishte një pushtet i purifikuar. Faleminderit, kjo ka qenë pa asnjë notes, nuk ka qenë me shkrimin. Okej, lexo të ditë tre të tjera. Se duat komentoj dy prej tyre që unë kam arritur t'i lexoj mbrëmjen e kaluar. Po, shumë shumë interesant. Nuk janë të gjitha sekrete, janë edhe përshtypje nga intervista edhe urime.
Si që shkjo, kënajsi që isha pjesë e intervistës tuaj, urime dhe sukseset të mëtejshme, të falenderoj Jesi. Tani firmën e ka, po emër nuk e di, dhe kanë qenë shumë të ftuar për ta specifikuar se kush është. Është shumë e vështirë për të gjetur. Ja, kjo, për shembull, është një sekret i vogël. Kam zbuluar që shoqja ime e ngushtë kishte aplikuar në punën që unë doja pa më thënë. Çfarë mendimi ke për këtë sekret, Lorena? Po, domethënë, mikesha e saj e ngushtë e aplikuar në një nga ato kompeticionet ku vetë personazhi që ka ardhur këtu në studio, që nuk e di cila është vërtet dhe po mendoj tani, ka konkuruar me pak fjalë, është një lloj pabesie, dhe është një sekret kish, ndoshta se ka ndarë me askën tjetër. Po, po. Unë më them që ti marrim gjërat kështu me pozitivitet. Me pozitivitet, pa shumë ja, punë e madhe, shoqja ka aplikuar, kjo ta marri punën me zotësi edhe shoqja pastaj do mbes. Do thoni pse mora u Lorenën për të komentuar sekretin. Për të thënë, punë e madhe, s'ka problemi. Merr një jetën qetë e qetë. Ka dhe sekrete më të bukura aty se ky. Suksese gjithmonë. Selam Allaraj, që është një mikretare. Absolutisht. Selami na pat premtuar se do na sillte ëmbëlsirë nga Venecia, por erdhi dhe nuk na i sol. Selami ka qenë shumë i ngarkuar edhe me edhe sinqerisht me udhëtimet që ka bër, por na bëri këtë, na ka siguruar shumë lidhje Skype në Venecia, që është shumë për t'u vlerësuar, sepse edhe për postin mbenjive që ka patur ka qenë aty për ne dhe ne për Selamin sigurisht. Kam shumë dëshirë ta lexoj këtë sekretin sepse është një ndër vajzat që unë fakt e dua shumë, e kam shumë qef. Një synimi imi lindi sot, të jemi së bashku në moderim, pozitiviteti yt është frymëzues, me dashuri Adisa Gjomemo. Adisa është një vajzë mrekullueshme, është një nga ato blogere që unë vërtet e kam shumë dëshirë sepse është pa dyshim shumë pozitive dhe shumë, shumë vajze mirë. Ne kemi patur dy herë në studio Adisën, njëherë për të komentuar lidhur shumë shkurt me atë që ajo realizon të sigurisht me YouTube-in dhe me çdo video të saj, ndërkohë kemi patur dhe një herë tjetër të ftuar me një kohë më të plot për të vetën arsye sepse gjithë ndjekësit e Adisës kërkonin në dritare Adisën vazhdimisht. Ne urojmë që ta kemi shumë herë, edhe jo vetëm në emisionin sot me Xhens, por në çdo programacion të mundshëm, qoftë ai Manjolës në Ninin apo dhe YouTube, se jo. Një jakë shumë e kontrë në dritare me Adisa. Okej, okay, është kalimi një studenti që provimin e kishte në nivelin poshtë kufirit të kalu e shmëris, në pikët poshtë kufirit të kalu e shmëris. Shka po shumë e një pedagog kemi padur këtu? Nëse të kujtohet. Nëse të kujtohet. Ja, është një mundësi shumë e mirë për të shkuar tek YouTube-i dhe të shikoni kë kemi patur të ftuar në emision. Memoria ime është si peshku, por po e bukur kjo, kalimi një studenti që në provimin nuk e kishte pikët. E po, pedagogët, në fakt, u mendoj se kjo hipoteza se pedagogët janë gjithmonë të këqij, nuk ta japin atë që meriton, nuk është shumë e vërtet. Unë gjithmonë kam pasur një marrëdhënie shumë të mirë përveç disa rasteve të veçanta, por në përgjithësi mendoj se pedagogët janë shumë të mirë dhe të motivojnë vërtet nëse shikojnë që ti ke dëshirë dhe do të vazhdosh në atë drejtim që ke marrë. Absolutisht. Dajnë gjithmonë një kraj djathtë për gjithë punën tënde. Mbanmend shumë pyetje, a ke emocione përpara nisjes së emisionit? Bëri një pyetje Lorena shumë bukur para nisjes së emisionit, tha Xhes, a ke emocione tani që po mbyll emisionin? Unë s'kam patur në fakt emocione të forta për të mos përballuar një live dhe ky është një për tyre. Kam vërtet emocione sepse është shumë e bukur në të njëjtën kohë dhe e trishtueshme që ti ke pasur një udhim kaq të gjatë dhe ndërkohë vjen një moment kur mbyllet sezoni edhe të duhet që të bësh një review të asaj që ti ke kaluar. Megjithatë, ka pasur edhe nga ato mesazhet e ftuar që kanë lënë këtu shkrime shumë të bukura si ky për shembull, dashuro veten, dashuro jetën, mbus qesh se jeta është e shkurtër. Ja, edhe me këtë okay. I bashkohet. I bashkohet. Ke ka shkruar. Do doja edhe unë të komunikoja çdo ditë me studentët dhe me klientët e mi. Sukses. Ah, Almastana. Po, e ka shkruajtur Almastana. Shumë e bukur dhe ky sekreti. Kam konsultuar një psikologe prej 3 vitesh. Sekreti. Kjo është sekreti. Mund ta bëj pak më gjatë. Jo, mund ta bëj pak më gjatë. Këtë sekret e kam shkruar në fakt se dihesh në fund do i lexonim sekretet. Dhe kam dashur ti disa sa psikologë kemi patur ne në emisionin sot me Xhes, Nertilën kemi patur, Manolitën, edhe shumë personazhe të tjerë dhe kanë qenë shumë ndihmues për ata që po na ndjekin. Por realisht unë kam dashur jap një mesazh me këtë sekret, më kujtohet akoma kur e kam shkruar në diku nga dhjetori mund ta kem shkruar këtë sekret dhe kam dashur të kërkoj që të kemi të gjithë dëshirën dhe të jemi të hapur ndaj konsulencave psikologjike, sepse është shumë e nevojshme edhe për qetësinë mendore edhe shumë gjë tjetër. Ti Lorena ke konsultuar ndonjëherë? Jo, me thënë të vërtetën, jo, edhe pse besoj se kam pasur të nevojshme. Duke nisur se cila faza jetës ka ato vështirësitë e veta dhe problemet e veta. Tani që rritemi edhe kemi më shumë përgjegjësi për jetën tonë ndryshe nga ishim. Unë i them shpesh edhe kolegëve të mi që janë pak më të vegjël se unë, i them, unë në moshën tuaj fluturoja, tani jam më me shumë këmbë në tokë. Po besoj se është e nevojshme patjetër këshillimi me psikologët, sidomos në këtë fazë ku
pandemia më përpara edhe tërmeti, se si duket e kemi harruar tërmetin, po ka qenë një fazë tetë e vështirë. Unë mbaj mend që si gazetare, kam, jo si gazetare, por duke qenë se isha duke raportuar gjatë gjithë kohës, kemi raportuar orë pa fund, gjatë gjithë kohës, flinim shumë pak, duke qenë edhe se stresi na kishte mbytur, edhe kam përjetuar fillimisht me tërmetin një fazë shumë të vështirë. Mendosh ato shifrat që ti shkruaja apo lexoj ishin një jetë njerëzish, vërtet shumë e vështirë. Kuptohet si tani ai ankthi i papar, dhe kur u bën një vit nga tërmeti 26 nëntorit, e mbaj mend që e nisa lajmi me një kronik që kishte bërë kryeministri Rama, edhe nuk mundesha, vërtet nuk mundesha, dhe edhe tani e kujtoj me shumë, ka qenë një ankth i papar. Do të them, kjo periudhë dy vjeçare, besoj se për të gjithë ne si popull ka qenë një periudhë vërtet shumë e vështirë, edhe në raste të tilla e vetme ndihmë, pavarësisht se ne konsultohemi me shoqe, me miq, me prindërit dhe familjarët, është shumë e rëndësishme një këshillim nga ana e profesionistëve. Edhe një këshillim dhe konsult e vazhdueshme. Ndërkohë më thonë ndërmend edhe gjithë lajmet që kemi bërë në emisionin sot me Xhesin lidhur me situatën e COVID-19. Nëse të kujtohet, ne bënim për shkak për të ndjerin Dini Dropi që kanë bërë shumë dhe shumë kërkesa për ndihmuar dhe për të suportuar sadopak prokurimin e tij. Pastaj ditën tjetër u futa live dhe mora vesh që kishte humbur jetën. Pra, kanë patur vërtet shumë emocione këto live Lorena bashkë me pjesën e tërmetit, gjithashtu me pjesën e pandemisë, kanë qenë dy nga ato periudhat më të vështira të këtij viti. Megjithatë, ne kemi marrë akoma sekrete të tjera, kam qenë shumë racist. Është tjetër një tjetër sekret. Si mendon Lorena? Ço ka qenë se të do të thonë njerëzit se po qeshin me këtë fjalinë. Jo, nuk është këtë fjalinë. Nuk është këtë fjalinë, por ne kemi një dyshim që ky sekret është nga regjia. E kemi këtë dyshim. Nuk e di se nga është, po e kemi një sekret meqenëse edhe të dy e konfirmuan live tani. Megjithatë, bëmi pak serioz te ky sekreti, kam qenë shumë racist. Kam përshtime se shumë persona e kanë diçka të tillë, pra ndoshta e kanë përjetuar më parë kudo që kanë qenë, por me rëndësi është për të thënë që te ky sekreti theksohet fjala kam qenë. Kam qenë, po. Domethënë nuk është më. Nuk është më, dhe më vjen mirë për këtë. Shiko, Xhes, e lidha instinktivisht me një gjë që pash mbrëm, ishte Alona Musta, e cila ndodhet për pushime në Afrikën e Jugut, mos gaboj, edhe kishte nxjerr një vend ku mbaheshin slavery duke treguar gjithë torturën që ata kishin kaluar. Domethënë ata unë nuk e konceptoj dot të jesh racist. Nuk e di nëse personi në fjalë ka vetëm për ngjyrën apo racist në totalin. Në gjerësi, por secili ka jetën e tij. Unë nuk mendoj se ti duhet ta gjykosh apo të parëgjykosh dikë tjetër për sa kohë ty nuk të cënohet. Asnjë e drejtë jo. Por rëndësishme është që është diçka që ndoshta ka ndodhur në adoleshencë apo diçka e ngjashme. Rëndësishme ka që është dukur. Ndërkohë, të lexoj pak të shqyr. Të lexoj pak tek këtë Oxhes, po si do ikësh ti si do ta nisim ditën me pozitivitet ne tani. Enea? E ke shkruar ti këtë dhe s'e ka përfunduar akoma, më sipas po pres ta përfundoj. Okej. Okay. Do ta nisësh ditën me shumë pozitivitet se komentare. Jemi edhe ne të tjerë. Po, është me shumicë pozitivitete dhe ka shumë dhe shumë personazhe të tjera që ti mund të konsultosh edhe të marrësh energji pozitive sigurisht. Ndërkohë, nëse të lexoj edhe një të fundit fare. Faleminderit për ftesën në studio që më bëri të ndjehem si dikur në stilin e dikujt që bën televizion, në media cilësore dhe me kuptim. E fiks një sekret që duhej për ta mbyllur këtë bllokun e sekreteve. Unë fakt nuk e kam pamundur të lexoj të gjitha sekretet me radhë për shumë arsye. E para sepse ndoshta kanë bërë këtë përzgjedhje rastësore dhe jo një të një pasnjëshme, por e dyta dhe më e rëndësishme është sepse dua ti marr pak fare kohë Lorenës për ta pyetur pak se si po i shkon emisioni i saj. Duke qenë se me të vërtetë mbyllim sezonin bashkë, por programacionet ndritare janë të pafundme dhe janë gjithmonë në shumicë e sipër. Ndërkohë, Loren, si po shkon emisioni? Emisioni po shkon shumë mirë. Unë dal nga dal po e marr pak veten, sepse më beso është një emocion shumë i papar kur del në media, në televizion, edhe e ndjen që të tjerët po të shikojnë. Kështu që unë e marr me shumë përgjegjësi, por po shkon mirë. Ne në fakt po diskutojmë kryesisht tema politike, pavarësisht se e nisëm me një emision që trajtonte një plagë të shoqërisë, një emision që vërtet mua më ka pëlqyer shumë, duke qenë se bizetova me profesionistë që tregonin se çfarë po ndodh në shoqërinë tonë. Por tani dy javët e fundit, javën e shkuar edhe këtë javë, këtë të shtunë do të flasim për politikë sepse zhvillimet e fundit aty fokusohen te zgjedhjet në Partinë Demokratike për kryetar të kësaj partie. Vetëm 15 qershor mos ka bën diçka e tillë? Kur janë zit? Në 14 qershor. 14. Okej, okay, jo në 13. Në 13 qershor mbyllet fushata, më pas do të vendoset se cili do të jetë kryetari i Partisë Demokratike. Domethënë presim shumë nga javën po, e dritare. Po, besoj që qershori do të na ofrojë shumë intervista, lajme shumë të rëndësishme për sa i përket zhvillimeve politike.
Megjithatë, Jess, nuk mund të rri pa e përmendur që në këtë javë, ndërsa po bëja bilancin e javës ku shiqen lajmet më të rëndësishme, kemi pasur një lajm shumë të rëndësishëm të mërkurën dhe të enjtën. Nuk ka pasur asnjë viktim nga COVID-19 në vend dhe shifrat e infektimeve kanë qenë shifrat e ulta. Dy lajme, plot me energji të mira që na japin ndoshta shpresën dhe iden që diçka mund bëjmë këtë verë, ande nga gushti. Atë dasmën kur do e bësh se miku trurit duket thënë çdo ditë. Do e bësh në gusht, sigurojmë se do lecohen masat, e kam një bindje tjetër. Po unë doja të ndihmoja pak me një kujtesë të vogël për gjithë ndjekësit tanë, që mund t'i gjejnë të gjitha puntatat e emisionit javën e dritare. E gjeni në Dritare TV në kanalin tonë në YouTube. Vetëm kalojmë pak te ai imazh për t'i kujtuar edhe Lorenës këtë ftuar ka patur, megjithëse janë pak deri tani, sepse absolutisht dy javë ka të jetë puntata e tretë. Por këto janë dy puntatat kryesore. Pastaj keni gjithashtu në Facebook atë të Enertina Bekteshit apo bashkë me psikologën. Po. Që nuk është aplauduar në YouTube. Jo, është aplauduar, por është në emisionin e parë, ku është edhe avokati Idajit Beqiri. Është një emision i plot që trajton të gjithë temën e divorceve. Nis me kronikën, pastaj tregon se pse shifrat e divorceve janë kaq shumë të larta dhe njëkohësisht shifrat e martesave janë kaq të ulta. Ndërkohë nesër jemi live apo jo? Nesër jemi live në orën 14:00, do të kem të ftuar një prej kandidatëve të për kryetar të Partisë Demokratike, zotin Fatbart Kadilli. Okej, do të presim për të zëmë pres këtë intervistë, e kam shumë dështirë, duke qenë se dua të unë në fakt gjithë temën e emisionit shumë e trajtoj, nisur nga vetja, se çfarë dua unë të di. Besoj se ajo çfarë dua unë të di, duan edhe të gjithë ndjekësit të dinë. Edhe di që do jetë një sukses Lorena gjatë përvers dhe jo vetëm. Unë nuk e di nëse ti e ke ndjekur intervistën me Nino Dedën, që ne kemi patur herën e kaluar, në Dritare ka patur një lumë komentesh edhe shkrimesh. Ne do t'i rikujtojmë bashkë me Ninon pak më vonë, por doja tani ta përshëndesja Lorenën sepse di që ka shumë punë për të bërë, ka shumë angazhime lidhur me misionin nesër dhe duhet koordinoj të gjithë kohën. Lorenë, falenderoj shumë për jo vetëm për çertë sot. Jo, do të falenderoj për diçka akoma më të madhe, faleminderit për gjithë motivimin e një sezoni të gjithë edhe për energjinë tënde pozitive. Nuk ka se si të ndodhë ndryshe nëse jemi me ty, kështu që unë jam shumë e lumtur për gjithë këtë sezonin, padyshim që nisim me vështirësitë e veta, por gjatë rrugës besoj se ishte on top. Faleminderit. Kështu që unë të uroj shumë suksese, mirë se të vish sërish. Dhe faleminderit ty për një ver fantastike. Do të dërgoj video foto. Jo, faleminderit. Sa do jesh në punë, jo, ta premtoj se do dërgoj disa prej tyre, ato që ti mund t'i menaxhosh në emocionet e tua. Dhe të dërgojmë ne të tjerë. Po, do të thoj diçka tjetër Loren, uroj që emisioni të ketë një sukses të jashtëzakonshëm, se dyshoj fare, por uroj që të ketë shumë ftuar edhe trajtoni temat nga më të bukura. Faleminderit. Faleminderit shumë.